Mu, O për Fire, mu për të janë më të sidomos shkodranit. Faleminderit. O Fire, është për followers kam hi, faleminderit. Po që shajni të dyjat bashka? Ha? Jo. Të A mos përshëndes. je njëta? O Fire, je më i miri. A? Kush ka inat, e din ti. Kush ma ka inat ma hangët karin? Ku jeti, Shqipëria, pas ke makinë, rëp, ta ka posu t'i rris. Po, ma ka pas do t'i rris. O dek shumë për ti, apo shkodri jemi të morë sha, ta dhonë sha. Mi Shkodrit, mi Shkodrit. Jam për Puket, mëre. Për zoten, Jam pokjane, po. ban be, Për zoten, për kish lashit. a tur kisha lashit o zot. Faleminderit, bashkë Si ty. pas ke patriotët ta bon aftesën. Ah, faleminderit, faleminderit. Okej, se dola, respekt për ty, je më i miri. Edhe kush ja ka inat Fires, e dini jo. E di, ta hangë sha zemrë, hajtë rrit zote, Ciao, respekt. Fire, ciao. Qa zoni ta më pas ka në mot. A di me dalë, rëp? Qa zoni pas ka? Normale, bur ku ka si femën nga veri. Ata me koj, o këta janë gjeloza, gjelozia është smunje e madhe. Jam fansja jote, o Fire, jam fansja jote. Respekt. Ama si i po kjo që ki pasu edhe i herë me mu? Në Francë. Po, kam pa hi në herë, pa ka shumë kohë e ty. Ki pasu në dritare. Po, E, vërtë maj me nashe. Të rritë soti. Gjithashtu, ciao, ciao, se ika. Kush ja ka inat Fire? E dini jo. Ku ti ike? Ku je? Tani jam të shko shtëpi. Jam në makinë. Shqipëri. Edhe po ja Shqipërie. thos këti, tu marrë me ty, po ja thos këti përpara, në po bëhet A nami. bash e parë sosa pa na thesh javën e më ngel pikë në zemër. Ku po mu? Mu s'pa ka po arën familja eme. Po, jo, ta kanë pas, se qoni i mirë je, lërë qa bën ti kështu. Se qoni i mirë je, Po. duke. Okej, veç kina se po i dëgjoj se po thoshin ta tha me koj, kështu nuk e tha me koj jam sponsja Fire, edhe kush që ka inat Fire, e dini jo qa me bo. Ciao, i ka Fire. Po, kësha zemër në dy. Jo, më duket pas ke fiksim, rëp. Jo, s'ka. Jam po, Jo, ore, jo, jam jo. fansja jote. Po në s'ka lidhje se nga fon se bosh e dashur ose nusja. Janë fam, me dash të bam, hapi TikTokun tem, edhe kështu live-in tem, kam nevojë me marrë fam. Për followers po, kam hi, po unë jam fansja ti, jam të fan me të vërtet, po gënjaj. Po, rëp të modra. A ma ke pa avionin, rëp? Qa? Avionin, a ma ke pa, fotën në avion. Jo, kam pa. E, rëp të modra pas ka u pra. E që ke shumë mrapa. S'e ke fansin im, se kaq fansit e mia kanë pa fotën në avion. Jo, s'kam të marrë. I A se ta tregoj unë privat, se të kam po follower. A ke Instagram? Ta po zoti rresk. Ato është që i mërë, por se i lodhëm nga jeta. Ik mërë ara pjedh rëpsh. Bana follower ty qifsha motrën. Ka si lloj pjedhi, vetëm kara pas kanë qarkullim. Hi baby. Ai jashtë të qiva rëp, ka dole ti. Jashtë të qiva motrën. Ah, shisha. A, fol. Ku je o dritë, ku je? Oh, edhe dy femën që ke rëp ta. Po ku je mërë, ti je më i miri nga krejt këto këtu. A mos i të tallë kaj mu, mos është i femën, më duket jeni fut tre, jeni fut me tre adresa. Jo, ora, jo, kam hy këtu me thonë se je nishi TikTokut. Rëp të shtëpisë po e njëjta anë me modë. Ai si që aty ta hëngë të mutin. Ty ta hong sha bëthën o zot. Ta hong sha birën e bëthës. Djalë, është, a mos je djalë rëp. Po jo, ore, si jam djalë, qa flet? Më nënë modër, djalë për zot. Jo, se kana kështu femën, po pa e ka të folme që është. A kam zërën e trash si burr, qa të bëj? Ha? Djalë, është, rëp ta mos je djalë në modër, mos të pa. Po jo, more. Ma mirë thuj vetër. Ha? Alo. A more se s'jam djalë, qafë. Unë për herë që kjo adresë, po se di, mu ka duke dyshimt. Si tip djali mu ka duke dhe mu. Ne mos e sa djalë, ja. Se e shini, Dorë Kja që bëj- je të fajer, je shumë i mirë, Zoti të bekoft. edhe ty, ja mos e që nga femën. Zoti të bekoft të djalë dhe Zoti të rujt. Mos i ngjë këto budallet se tallën. Nga jeti? Kuksiana jam. Kuksiana. O Kuksiana, o hiq fare, eh? Bravo. Ma, ku jetën Kuks? Po jetën shishta vec. Ta shike ta lesht. Për Zotin. Shia nonën gjithë. Shike e si të shke fut interneti. A unë jam, unë jam. Pa ja për tash tash ja e shino në muhabetin. E shish ta vesti, e pas ke bërë këtë foto. Na bëj që. Na bëj ka jero. Për Zotin nga shishta veci. E ku jeton? Tash për momentin jetoj në Durrës. Ti kallami shurrës. Hajde. Pra ti të kishe një që ki kallam jem ta kishe bo zoti riskër. Je shumë i poshtër je. A ke po, a ke po foton e, atë foton në avion? Ja, po e kam pa. Dhe me pa dhe videon. Po. Banero, pse ke Instagramin? Nuk kam Instagram, vetëm këtë kam. Instagram nuk ke? Ja. ja. Po që ku ka e me ta që ku TikTokun? Po këtu, këtu qoja. A ke Snapchat? Këtu more, këtu qoja. Kam si me ta shu këtu, me se me ta shu, vetëm me ta nxjerr shumë live. Ja, ja, se du maje më mirë. Po si djalë ma si shit më të ka i orë të fola djalë, si i shkardhoj tëra. E, po e dashtë një hajo, se më shajnë mu. Unë s'jam këtu i shajt njeri. Po kjo, dhe ne të mirë apo jo? Unë hyra këtu me të respektu ty. Po, Për Zotin, je qun i mirë, i respekto themat, je shumë i mirë. a është djalë thot për zotin që shi jam molla, a mos je djalë rë. Prit e prit. Po femën duket më, po ku diun çka ka i thënë këto. Hape dorën, dorën. Qa shale pas ke rob te motra. Oh, oh, oh. Hape herë dorën, rob dorën. I ka fajer, i ka se më bojnë këto kështu. Po jo me musik nënë mos hap dorën. Rob te mos sa mirë që e ke. Ma kishte bo zoti rresk rob. E, qa, tamam që ke kuksion rob, që ke gjithë e femën rob, tamam. Si ka lezet. Kuksionës. Baba qa burrë si qitër, apo ja të zori shale, hape me jesh atë dorë, rob, se më fiksove. A duni? I ka fajer, i ka se. Po dorën me dorën, si të hongër, si shive noni, ika ika, futi zgja të tyke në shpinë. Vetëm dorën. Ani moj. Oh. Ja ma se u da, es femër du da. Ora, që unë ishte, e një thot një unë. Alo. Akari. Okay. Ara, o kare, i të folëre. Alo. O më mderë. E ka e pjedhrepsh. Qa o ba, unë po them, po duket rëpshimi se s'vjen ai pjedh motra, se një që vjen, thotë erdha pik muhabeti. Alo. O zemra, i ras pishman që ta mbylla. Se më thej ke... A mos jeni grup femna shu Jo, jo, jo fare. Thash, menova që më thej ke zonin e mirë, po menova sa thash se ma thu vetëm mu, po ti ju thonë 1000 vetava, kupto. E ras pishman pastaj që ta mora. Qa me bo? Qa bëra pishmoni për qa? I ras pishmani që ta pranova, kupto. Oh, që pa bëni like shoku jem, që të bëni like rob. O, faleminderit shumë, rrofsh. A pije që kjo? Hajt mo, po, munohem me qenë ajo. E, mirë ka në rob të motra. Ta me bo, rob të motrat. A se jeti edhe... Që ka keq xheloz, si kisha thonë aty e tjera se. Hajt mo, qa me bo tani? I ka jeta këto. Ta ka bo zoti rrisk, prika Po jetë. pra, mu ma ka bo rrisk ma shumë, po hajt mo. Të ka bo ma shumë rrisk. Atë që s'ta ka bo ty. Po më plasi kari. Po më plasi dhe mu, hajt mo. E ka Ciao. si po ti qira, po e kur si punë edhe 50 herë ke ke gjamo të i rëpqime. O të qifsha motrën. O të qifsha, si puna jote i ke shqiptarët, qia motrën pela 50 herë don t'i ba mu raga raga raga, pjell motre. Unë të bërë, të bë gallat humor ti e morë seriozisht, po kum hakaj mu për ty, o i pjell motre. O i rëpqime femen. E më qifsha të dhënë rëndësi ty karakur. Qa motrë qime, 50 euro. Në në motë edhe me 40. Mi thonë si kam 10 euro, ti jep euro tjetër. Thot hajtë varikori, thot, qishira, thot, ta ka po zoti risk. Qa rëpqime. E më i pjell motra i koj rëpqime. A di kush ju qin juve, oj motrë qime. Ju qin ca barkaleta, si puna greqësh. Ka një Audi që aty, varikojnë, ka, ka një 1000 euro, a kupton gjenje, e ju fusin kajnë 700 euro vetëm, vetëm kostum. Sa pa që ki pjell motra, 300. 400 e 500 euro aty në Discord 1000 euro tu qif 2000 euro se tash 1000 euro su gatrova baga mu kara kurva dhe me ka bë leq zoti liq ma shumë ta ka bë zoti liq mu shi me pleq Shihen për së vllashi për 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 sanduiqe a e ke qisha rëp unë do të respektoj gjak që ti të mba mos je e vështirë oj kurv sa viti ke jeti gati kam bë burg Madrësime, si puna jote shkoj i shiqe dy ke gjamat. A gjitha shqiptarët janë që të rët. Se nuk punojnë ke gjama, po punojnë kështu, a kupton, privatësi. Se shihet si musha, super kardinal pidha, me apo profilin, thu, apo ma kthe përgjigjim, ti shkruaj herë. Nënë e motër, vetëm thy sa të bë thy, sa e ke natën, thot 500-shen, edhe e shi gjithë natën. Yje, yje, super kardinala. S'dini gjë që bëhet në Bruksel, na për Europë, na për Zvicër, në Gjermani. U sa të më nga shpina nënë e motër. U ta hun shak shpinën. Je njesh, respekte. E, i bukur, i bukur jerë, dërqim. E, a të futim e ka zorë, a kja zorë? Ha? Ban rëp. Hapin një zorë, tallin korë, apo s'ban? A kje kështu, në që quhet do jenë? Ah, po kështu, a kje që quhet ajo? E, FB, si quhet ajo mërë burë? I, M, MTV-ja, si quhet ajo? Karin pjas, pas ka si gjofti latë e bote. Një orë fillon, ja shi motrën Big Brother, ja shi familjen, ja shkardhej, gjallë vdek kush është e Big Brother, ja shiva motrën pjell. A kupton, shifni ju, po kur t'je mund, mos e shifni ata. E ke parasysh, i bjen. I bjen. Më shifni mu kur jam unë, o me të vesh, ku je, shkakoj, u sa të më nga shpina ka. Shkakoj. You're so beautiful, you with your friend. I like you, baby. Si heska nonën e modë, si heska. Ore, unë të mora me të kërku falje, ti më shan tani, a seriozisht Jo, e po mos ke? e ba mu porta, ma ka Po bo nuk zoti bëra risk. pra provë se nuk Ma ka bo shava, zoti po risk. nuk Unë shava bëj unë gallata, i dheut. Po Po nuk shava fare, unë hyra me bo shaka, me bo gallata, ti janë këtu më sha direkt. Po ama an, ama më burr se e ke të shajt në gjohë. Po pra, e kam shajt nëse mu nuk ma leshi se mu nuk i Po servirisi pra, po e di që nuk të ha, po nuk ta Unë bëj ka shaka, Po e unë di prita shumë vlera, mirë. po a kupton, gjej sekond, unë thash sa e bukur qenë, sa e mirë, kur vjen fundi Okej, okej, ti bo shaka, po ti e ke të shajt me maj gojë. Se ti nuk e di sa vjeç je, ja kishe ti të Po botën. ti e more për keq, mor burri dheu, ti na the që jesh me 50.000 leka, ku di unë se qa the fali Jo, falize. pastaj, pastaj të thash, unë pastaj të thash, ku më bëne muzikë e vështirë, Po pra, po nuk bëra e vështirë, bëra që ka se më mori e qeshmja, kupto. Ja i sekondare, se Po mu më pra. thet, ma ka pas zoti risk ma shumë, e këni e një të më bë mu si gjas, ma ki kap qilli me dorë ti. Po jo, mos isha tu bo shaka, e kisha në formë shakaja, ti e more për keq, A, po, atëherë po, ç'a s'ka, thoja po, s'ka unë. bo shaka, se nuk e shkuptoj shakat në herë. Mirë, okej, të kërkoj falje pra. A të kërkoj edhe unë falje, ti- Okej, ti- rrofsh. To, Je shumë e amin. mirë, po, se Ta prapa- bësh zoti rrisk sa ma shumë. Po sa do na bën, bro? Sa Amin, kam- inshallah, inshallah të shef zoti për ja 10 femra për një orë. Ku je ti? Unë jam në shtëpi, Po shtëpi, po, po ku? në blok, në Tiranë. Tiranë, të nga jeti, Yes. nga Tiranë jeti? Jo, Nga jeti? nga veriu po rrim në Tiranë. Ja thukën Tiranë, si me qenë Tiranë. Me se bo, po kemi nejt knejt, qa me bo? Ah, E, na e muhabet na i gjë të re? ti dukesh 18 vjeçe. Po hajt mo qa tu? Po Sa ç'pun vjeç ke ti? je? Po qa pun ke ti me vjetët mor burri dheut? Ne na tu fol për muhabet, shaka e na tu bo. Po thash me të më për Qa nusë të me se. thonë ky, qa të thonë ky është djalë ose lenam për zotin, na habitët fare ju katunar të more, qa shkruani kështu më vlla. E, po, thash me të më për nusë, për një të pyta. Po, për nuse, jena të lidhur, po, problemi është se doja me bo shaka me ty, kisha dëshirë me hy her live. TikTok ti, jam petha jota. Ja, ja, nisi edhe ti me shaka tani, unë erdha, unë mora mundimin me të kërku falje, ti tul sa më shumë, e shef? Ne se të tul me jo, po po të thëm me. E, pra. Edhe e lidh me dhe rriko. Hajt, pra hajt se shifemi, ciao, shifemi najherë. O jo, si si mos si të hy moshi do Po ti. jo, se s'hy, se s'kam shanse me hy, po. S'ke që jam të rezit, jërëp të mua. Asi, rob, hajt, ciao. Ja ti je kotë shuqe. E ha, mos, vetëm mos më shaj, kjo problemi, se s'ë pëlqen kur më shan. Më ofendon. Po, ne vjen në hyti, pa ne vjen në hyti me të shajt. Po pra, se ti e kot shajt me ti ke majt gojë, s'po them. Jash, jash, ec, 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 ec. Se prap se të pun kjeti, të marrë prap mim dritare, pa ec. S'u ma futi mu. Jash. A ja bona mirë. A? A? Ja hosha borgën o zot. Kap një të gjama, që të do përfundojmë. Ma mirë ke gjama, o bish, po sa që kapele, o bish. Si qive motrën, thashë të lek, ke harxhu 30 euro dhe ish tash. 20 euro duan ke gjamat, jo 50 më fal. Im ke ca kolumbiane, ka ca meksikane, rëp. Se e di shoku jam, ma ka.